Deputeti Kuvendit të Kosovës nga Levizja vetëvendosjen Verdugolli tha se Serbia është mentalitet e Milosheviçit dhe Putinit, dhe si pas ti ajo nuk kanë ndërruar as pak sot e kësaj dite. Madje si që thaj, Serbia me gjdo kusht po mundohet të pengoj Kosovën e ecin e saj për para, ndërka që rreth mundësisë arritjes e një marveshje me Serbisë dhe Kosovës, Dugolli tha se qeveria jon po dëshiron të ecë për para, nërsa Serbia ka qëllim stangimin. Deputeti Dugolli foli dhe për zgjedhjet që janë bajtur në komunat në veri të vendit, e që si pas tia të zgjedhje janë pranuar nga akteret relevant. Po ashtu Dugolli duke folur për udhëzimin administrativ për iniciativën e qytetarve për largimin e kryetarëve të komunave në veri të vendit, sa se cili ka të drejtë të kontestoj këtë udhëzim dhe të dërgoj në organet kompetente, por sa i konsideron se është gabuar të kërko dërheqi kryetarëve në komunat në veri unë e vendit. Është zgjedhje gabuar të kërkot një kryetari që të dërhiqet sepse nuk është faji i tij që nuk kanë dalur në zgjedhje qytetarët në numër të konsiderueshëm, tha Dugolli.